Mishdashu, rritja e rrogave në Gjermani ka qenë më e vogël se sa inflacioni dhe këtë tani më e kanë kuptuar të gjithë. Pagesat minimale në veçanti për një orë pune në Gjermani duhet të rriten pa tjetër dhe duhet të rriten shumë më shumë se sa që është planifikuar deri tani. Kështu të paktën mendon edhe Ministri i Punës dhe Çështjeve Sociale Hubertus Heil, i cili ka propozuar sot që Komisioni për përcaktimin e pagesave minimale nga viti 2026 të rrit rrogat, të rrit pagesat minimale në më shumë se 15 euro për një orë pune. Tani me siguri që shumë për ju është do të thonë, mirë, ne pagesat tona janë edhe tani shumë më të larta se sa 15 euro për një orë pune, që me siguri është mirë. Por, mos harroni që shumë kush punon me pagesa minimale për një orë pune e pagesat minimale për një orë pune aktualisht në Gjermanien 12 euro e 21 cent. Ministri Heil ka llogaritur se nëse pagesat zhvillohen si pas parametrave europian, që pagesat minimale të jenë pra të paktën 60% e rrogave mesatare në nivelin europian, atëherë, deri në verën e vitit të ardhshëm, pra 2025, pagesat minimale duhet të shkojnë në 15 euro e 27 cent për një orë pune. Me rritjen e pagesave minimale do të rrite edhe fuqia e blerësve, pra e konsumatorëve në Gjermani, që do të ishte një lajm pozitiv edhe për vetë zhvillimin ekonomik në këtë vend. T'ju kujtoj se pagesat minimale aktualisht janë pra vetëm 12 euro e 21 cent për një orë pune. Pra, edhe njëherë, këto janë pagesat minimale bruto për një orë pune. Nga janari i vitit 2025, pra vitit të ardhshëm, pagesat minimale bruto do të rriten në 12 euro e 82 cent. Ndërsa, vendimi për rritjen e pagesave minimale për vitin 2026 duhet të merret nga Komisioni për pagesat minimale deri në mesin e vitit 2025. Tani për tani nuk dihet nëse ky komision vërtet do të aprovoj kërkesat e ministrit Heil, por fakt është që edhe sindikatat mendojnë se pagesat minimale janë tepër të ulta edhe tani për shkak të inflacionit tepër të lartë në disa vitet e fundit. Ky komision ka vendosur në verën e vitit të kaluar, pra vitit 2023, për rritjen e parashikuar tani, pra që në janar të vitit 2025 pagesat minimale të rriten në 12 euro e 82 cent, por ky vendim është marrë për kundër vullnetit të sindikatave, të cilat kanë kërkuar që pagesat të rriten shumë dhe që pagesat të jenë shumë të larta. Liberalet në pushtet kanë paralajmëruar se nuk do të mbështesin kërkesën e ministrit të punës Heil. Edhe përfaqësuesit e kompanive thonë se politika nuk duhet të përzihet në punët e komisionit dhe në punët e ekonomisë tepër, por mbetet të shihet natyrisht se si do të vendos komisioni përkatës. Sidoqoftë, Ministri i Punës mendon se rrogat duhet të rriten. Unë me siguri që do të apërcjell më shumë vëmendje edhe këtë debat, ndaj mos harroni të abonohani në kanalet e mia, mos harroni të shpërndani edhe këtë video, sepse edhe në mesin e shqiptarëve ka shumë të tillë që paguhen si pas pagesave minimale për një orë punë, ndaj shpresoj shumë që këto pagesa do të rriten dhe do të rriten shumë më shumë se sa që është planifikuar. Tani, faleminderit që jeni me mua dhe mirë pafshim.